Muar dhe një 13 vjeçare të shkret në lushnje. Po prap, po, është Dalila, 17 vjeç tash. Nuk e di se kush janë prindrit e saj të shkretës, por unë të kisha vranë në vend do gango, ti më ha karin mu. Se unë ty do të shi rop të shpisë, kë vreti, rop të shi fsha rop, fillove ti me këto presione? Do të shi rop të shpisë, rop qim. Kë vreti, rop qim i mutit. Po ti, disa femra ke qiti, kur ke qenë 20 vjeç, e kanë qenë femra 16 vjeç, o të shi fsha të rop të shpisë. E po si pat e qiti, unë jam djali me i keqë në botë. Dhe unë du vrarë me bukë në gojë pastaj. Po në qovë se ti ke qenë 21 vjeç, 22 vjeç, 23 vjeç, dhe ke qi 17 vjeçe, ty do qi rop në qovë se mu s'mjep drejt. Që të është porë vla, se është normale. Ti 22, 21 gjysë, ore 22 unë, në 2008, 22. Dalila 17 e gjysë, unë 22, Dalila 17 e gjysë, pra, në 2008 është kjo. Po ti nuk e di është viti atje, po nxirre 2008. Unë jam 22. E di gjithë lushnja, njëf gjithë lushnja të lirën, e kisha të dashur, o vlajt, doja fort. Po mami vetë, nga që zdonit ma jep të mu, si ndodhë zakonisht edhe mami kësajtëra. Nuk do që të rime mu kjo. E di ti, dhe babi, nuk do. Sepse jam vagabond unë si pas këtyre. Jam gango, jam njeri që zvlejun. Vlejnë ti se ke 20 milion euro që i ke bërë me loj, loj në tri, ka. Këto dhe normalet japin gjithë nuse ty. Një djali i mirë ti se ke 30 milion euro. Kurse unë jam djali i keq se s'kam unë, 300 euro kam unë. Këto kush diferenca. Tani, të shkretët, nuk e di se kush janë prindrit e asaj të shkretës, për unë të kisha vrarë në vend, do gango, a e dini për çfarë më vjen keq? Kush është? Po qa do vi takoja, 12 natës do bëj foto me këtara. Ah.